Dy persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane u prangosën mëngjesin e së shtunës në qytetin e Durrësit. Në pranga përfunduan Hajri Balla, 53 vjeç dhe 24 vjeçari Fortus Hajri, që të dy nga Shijaku. Nga shkresa ardhur nga pala italiane për Ballën dhe të riun Hajri, mësohet se gjykata e Venecias kishte nxjerrë një urdhër arresti më 15 gusht 2015. Ata akuzohen për trafik droge dhe krijim të grupit të strukturuar kriminal, ku maksimumi i dënimit parashikohet në 30 vjet. Sipas akuzës, 24 vjeçari Fortus Hajri njihej edhe me emrin ambasadori, ndërsa Balla kishte një rol kryesues në grup, por që të dy kishin mundur t'i shpëtonin policisë duke u strehuar në Shqipëri. Nga hetimet e deritanishme rezulton se dy të arrestuarit me banim në Shijak janë pjesë e një organizate kriminale shumë të rrezikshme që vepronte prej vitesh në Venecia. Në bashkëpunim me policinë shqiptare, grupi i tyre u godit në tetor të vitit 2015. Operacioni Enigma i shtirë në Italië e Shqipëri vuri në pranga 21 persona, teksa kokët e këtij grupi ishin dy vëllezrit Altin Emilian Hajri si dhe Fortus Hajri, kushëriri i tyre. Altin Hajrit u sekuestrua në Durrës një hotel luksoz dhe pasuritë të tjera të patundshme në vlerë 10 milion euro. Prokuroria e shtetit Fqinj dyshon se të arrestuarit kanë trafikuar në Itali rreth 1 ton heroin që vinte nga Afganistani dhe më pas kalon të tranzit në Turqi e Shqipëri për të mbritur në Itali. Operacioni përfundoi me sekuestrimin e 200 kg heroin dhe 325 kg marijuanë, si dhe me çmontimin e dy laboratorëve për prerjen dhe përpunimin e heroinës. Sipas palës italiane, grupi kishte gati për trafikim edhe 450 kg të tjera heroinë.